Kreu i qeverisë Edi Rama ka përsëritur dhe njëherë thirrjen e tij ndaj të rinjve të rejave që kanë dëshirë të bashkohen forcave të armatosura. Përmes një postimi në Facebook, Rama sot sërish në vëmendje rritjen e pagave për ushtarakët që sipas tij, rrogat e tyre do rriten me 22% në vitin 2024. Paga e ushtarakëve po sërriten me 30% në vitin 2022 dhe me 7% u rrit në 1 mars të këtij viti. Vendimi i cili u komunikua nga Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi me propozim të kryeministrit dhe me miratimin e Këshillit të Ministrave. Një ftesë për të gjithë të rinjtë të rejat, që ta shohin si një mundësi të re për veten, familjen po edhe atdheun, afrimin e tyre me forcat armatosura të Republikës sot. Pas rritjes së pagave me 30% në vitin 2022 dhe me 7% këtë vit, një tjetër rritje e konsiderueshme deri në 22% do të bëhet realitet në 2024-ën. Për të gjithë ushtarakët të forcave të armatosura të Shqipërisë, respekt për punën e vajzave dhe djemve në uniform, pjesë e vjesë së parë të frontit në mbrojtje të territorit të vendit. Në videomesazhin e publikuar në Facebook, koloneli Idris Kuca u bën thirrje të rinjve që të mos i braktisin Shqipërinë dhe të bëhen pjesë e forcave të armatosura. Ti bashkosh forcave të armatosura është një thirrje esencit personal të detyrës ndaj vendit. Është pjesë e pandashme e çdo ushtaraku shqiptar, të cilët janë gati të japin jetën për Shqipërinë dhe shqiptarët në çdo moment. Rritja e pagave që nisi kryeministri Rama shpresoj që t'i bindë më shumë të rinjtë dhe të rejat që qëndrimi në Shqipëri dhe puna në rankun ushtarak është vendim i duhur. Në këtë kohë pasigurie në të cilën jetojmë sot, Shqipërisit duhen më shumë ushtarak të mirë për të mbrojtur vendin. Më 2 mars të këtij viti, kreu i qeverisë njoftoi se në këtë sektor janë 400 vende punësimi vakante.